Do pyes pak Kikin. Po bëja një search përpara se të fillonin bisedën bashk Kikia dhe po shija që drejtoresha Instatit, zonja Dhuli, kishte deklaruar që census i nis në filan datë, pra që i bie sot dhe ka kushtuar 16 milion euro. Shumë pak, si është mendimi yt lidhur me censusin dhe për çfarë na ndihmon? Tani për koston besoj se mund të jap mendimin dikush që nuk është i prëndshëm kur për të kuptuar njerëzit që angazhohen infrastrukturën që duhet në dispozicion mjetet tjere tjere. Kështu që nuk mund të shprehem se është shumë është apo është pak. Por ajo që duhet kuptojmë në raport me censusin duke qenë se Zoti Burimi ju referua një apo nisi me vërejtje për mënyrën e organizimit, censusi është një regjistrim i popullsis që është aktualisht rezidente në Shqipëri. Pra, pa dyshim, ne dim shumë mirë që Shqipëria ka rreth 35% të popullsis e saj jashtë territorit shtetëror, por në momentin kur bëhet censusi, regjistrohen personat që gjenden aktualisht në territorin e Shqipërisë. Dhe kjo është ajo polemika e madhe, nëse në Shqipëri jetojnë 3.5 milion njerëz, aq sa janë në regjistra themeltar të gjenjes civile, jetojnë 2.5, jetojnë 1.8 e kështu me radhë. Dhe censusi jep një përgjigje pikërisht faktit se sa banor rezident ja se shiko, se po duke bërë një Kikia, duke bërë një po themi matematik thjesht tani për edhe për të mos gabuar, në censusin e fundit ne kemi dalë 2.8 milion. Tani po ta llogarisësh që drejtoresha e Instatit ka thënë kushton 16 milion euro, do të thotë afro 6 euro për person, ë? Kështu që nuk besoj që është shumë nëse mendon për kohën dhe për punën me çdo person. Nuk di ta them këtë matematik të kostos. Nëse kemi të bëjmë me kostot të fryra për të dyshuar më pas për afera tjera tjera. Jo, nuk po them për këtë, po fakti që thot 16 milion nuk është së shumë, po ta marrësh që numër në popullësis ta përpjestosh dhe të shofësh e del 6 euro për person. Paka shumë, për gjithë se si. Censusi është një proces i tillë. Njerëzit që të punojnë, ata që quhen intervistues, do të trokasin derë më derë, shtëpi më shtëpi. Dhe do të pyesin, kush jeton aktualisht në këtë shtëpi? Nga një familje me 5 persona, 3 kanë emigruar, janë 2, do regjistrohen ata të 2. Nga një familje i është mbyllur dera fare, nuk ka njëri, nuk regjistrohet askush. Dhe në fund, del vetëm numri i personave që janë rezident. Pastaj janë edhe historitë të tjera, ku njerëzit do deklarojnë çfarë besimi fetar kanë, ndaj janë edhe këto thirrje të kishës ortodokse. Po, përfundoj, ndjesë kjo. Apo përkatësia etnike e kështu me radhë. Por censusi në raport me numrin e njerëzve nxjerr atë që është aktualisht rezident, pra që jeton në Shqipëri. Këtu më qëndro, se për këtë e kam pyetur vetëm ta pyes pak Burimin për diçka duke qenë se jeton në Francë. Burimi, herën e fundit kanë dalë 2.8 milion shqiptar. Më thuaj pak, mendon që janë më pak apo më shumë këtë herë nga ky census, si do rezultoj? Do rrafa një do të përgjigjem vetes që mu bëm mua në mënyrë të dorëthorë, që ti si është normale që nuk figuron ju sepse thotë Tikia, sepse është për shqiptarët e Shqipërisë. Dakor, mos thashë. Unë fola për metodën. Fakti që unë i bëj pyetje vetes se gazetar, imagjinoni të tjerët. Ai mund të bënte thjesht këtë që thotë Tikia, mund të thoshte kryeministri ose jo, zonja e Instatit, që në këtë census nuk janë të llogaritur ata që kanë jashtë pikë para debatit. Po këtë që nuk vlerësoj, është kjo mungesë respekti, sikur neve jemi fantazma, si kështu fare. Nuk të po them. Ja vini sjellim ti që dha ai, edhe ai i fi ai. Po dëgjat si pak bëu, dha një shpjegim, por biletot, apo jo. E më mirë. Okej, ne e shpjegim. Okej. Nuk të po them. Si jesh, mos na harojnë të bënë një mesazh edhe për neve. Po pra, po ti e kuptove, vjen logjike, nuk besoj që kishte ndonjë gjë të tërthorta ajo që të tha Kikia, sa i ta tha shumë qartë, që po bëhet për të kuptuar sa ka këtu. Sa jemi? Mi kemi Kikia, se Kikia, se kuptoj kisha fjallin unë, se kisha fjallin, hajde më bëj pyetje edhe mua. Okej, tani, nga censusi i fundit më përgjigj pak. Nëse censusi
nënkupton numërimin e të gjithë shqiptarëve, nuk ka nevojë të bëhet censusi, sepse është regjistri themeltar i gjendjes civile, ku janë të shënuar të gjithë shtetasit shqiptar që janë të gjallë. Nuk ka rëndësi. Kam dhe unë nga familia ime, një në Kanada, një në Gjermani që kanë nga 10 vjetë që nuk vinë, por janë në regjistrat e shtetit shqiptar dhe dalin tek lista e votuesve kur vinë zgjedhjet, pavarësisht se nuk votojnë, se nuk janë këtu. Kështu që në këtë rast nuk ka nevojë për census. Sepse është regjistri, ai që ka të gjithë shtetasit e Republikës së Shqipërisë dhe janë numëruar ata. Unë mbasim kontot, është debati kot. Censusi bëhet pikërisht për të parë se çfarë ndodh me popullsinë, sa kanë ikur, sa janë në Shqipëri, sa janë të ri, sa janë pleq e të tjerë e të tjerë. Kjo ka të bëjë me tipi shpjegojnë Einsteinit, njerëz që kanë Einsteinin fizikën. Tipi shpjegojnë Einsteinin fizikën. Po kuptoj valla. Po them që po prete je e tua nga autoritetet fitare të japi të shpjegim fizik, të po them. Unë këtë burimin e di shumë pak. E di shumë pak burimin. Ja, do na ngri pak audion edhe të burimit. Zuli. Çështja e votimit është tjetër gjë pasaj. Aha. Çështja e votimit është tjetër gjë. Nëse do flasim për votimin e emigrantëve, hajde tani. Jo, jo, mirë, ajo është nuk ka lidhje me censusin ajo. Atë temë mos na hap Kikia se burimi aty pastaj merr zjarr te pjesa e votimit. Burimi po dëshot votosh do vish këtu. Po një problem shtyp. Minimumi të thoshit të këtë ti. Mirë.